Në 24 orët e fundit në spitalet COVID kanë humbur jetën 5 persona me numrin e viktimave që ka shkuar në 280 që nga fillimi i pandemisë, ndërkohë janë konfirmuar edhe 101 raste të reja, ndërsa numri i madh të shëruarish është regjistruar në 24 orët e fundit pasi 119 pacientë ja kanë dalë të fitojnë betejën me COVID-19. Në spitalet COVID po marrin trajtim 178 pacientë, 7 nga të cilët janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 803 testime për SARS-CoV-2 dhe 101 persona janë konfirmuar pozitiv me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon: 51 raste në Tiranë, 10 raste në Lezhë, 5 raste në Kamës, 4 raste në Shkodër, 3 raste në Kruj, Durrës, Korçë, Kavaj, Gjirokastër dhe Vorë, 2 raste në Kurbin, Elbasan dhe Kukës, nga 1 rast në Has, Lushnje, Mirdit, Mat, Vau i Dejës, Gramsh dhe Shijak. Për të katërt në një ditë radhazi, numri të shëruarve është më i lartë se numri i rasteve të reja të konfirmuara me COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit kemi 119 qytetarë të shëruar, duke çuar numrin në total 5139. Aktualisht në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi po trajtohen 178 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 18 janë në terapi intensive dhe 7 prej tyre janë të intubuar. Ju informojmë se në të dy spitalet janë gjithashtu duke marrë shërbim të specializuar 45 qytetarë, të cilët kanë qenë pozitiv me COVID-19 dhe aktualisht janë të negativizuar, por përfillojnë të marrin shërbimin për pasojat e sëmundjes. Pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, kanë humbur jetën në të dy spitalet, një 62 vjeçar nga Gjirokastra, një 66 vjeçar nga Burreli, një 72 vjeçar nga Elbasani, një 87 vjeçar dhe një 92 vjeçare nga Tirana. Ju shprehim ngushëllimet familjarëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën apel qytetarëve. Ju lutem, lani shpesh duart, mos e prekni fytyrën, ruani distancën mbi 1.5 metër me njëri tjetrin. Vendosni detyrimisht maskën në ambiente të mbyllura dhe kur nuk e mbani dot distancën me njëri tjetrin. Vetëm duke respektuar këto rregulla do mund të mbrojmë veten dhe të afërmit tuaj nga virusi SARS-CoV-2. Nëse ju keni shenja të sëmundjes apo dyshoni që jeni me COVID-19, ju lutem qëndroni të izoluar në shtëpi. Telefononi mjekun e familjes ose numrin e urgjencës kombëtare 127. Nëse keni ndonjë pyetje në lidhje me sëmundjen, ju lutem telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.